Uf, i ju tha se un kam vdek. Kush i ju tha se un vetëm i rash kërë që tërtor Kosovës, që shose si digjen kullat e gurit, që të shose si etin shqiptartë me kokë në qetullë, se si qëndrojnë lisat e plisat. Kush ju tha se me kanë vra? Kush? Mos ju besoni, ata e kanë me hile, se këtë trimat nuk vriten. Ata shëndrojnë në ljule, shkojnë me gjak, por vinë me kangë, për të thurën kangë, këputën telat e sharkisë, binë tupanat, kingëlojnë atlarët edhe fëmijëve në djepë, i këndohen kangë të një. E unë? Pse u përgjaka? Zdo të thotë, se kam vdekë. Unë vetëm plokët, edhe mjekërën, e kam prej, që shëndroam në ljull kuqe. Besoni, ljull gjaku jam ba, jam ba ljull kuqe drënice. Gjdo pranver, baritë do të më këpusin që ti freskojnë kalimtarët e rastit me aromën time. Pse s'me besoni? Pun, vetëm vrapova ta lajmëroj Ahmet Delin. Ti them se u kalë dënica, e si tja bojmë, a e kemi besën si e kemi pas, që në ardë komita të ta në vdekë. Hamza, shkoj të lajmëroj të hirmehen, se e kemë kojshi, e jetë hatri mos me i kalëzu, trimi qartu në shtahiri. Hazemit, në lashota me i kalëzu, hajtë një brabura se ljuft e vogël ashtë kjo për Hazem galitën ata. More po mbre son te une java java për ty ime e nuk më vjen turp morce qava e por më vjen turp morce spana gja për ty. Kosova ime. O drenice ngrat, ty me plak po del nga të katër anët. Qëndromoj në antrim nesh, që nuk në le kur vetëm ditët më të vështira. Po ne, qësh mund të lamë të kështu? Na i bëj halal. Na i bëj halal të gjitha unë antrim nesh. Duan të nashfarosin të gjithve me robe, me fëmi, me të pare, me të mram. Të na fshin nga faqja e verët. Shifni, ty me flak. Ty me flak po del nga të katër anët. Shihni,
Shihni se po na pëlqet zemra, oh, oh. Gra e fëmit me ruar, të përgjakur të mërdir, ender në për rrugët e fatit. Që, Plava dhe Gutia digjen në anën tjetër. Edhe Peja e Gjakova, Kjeva, Kjeva Vulkan! Ti moj manësi e Gjakovës, që na je gjetë, e na je gjetë gjithmonë. Ty të qofë shapal. Dika majote e ka quar gjithmon pesh zemrën e shqiptarit. Të qofë shapal, që dhe tash po në ndihmon, po në strehon, po në mban me buk. Buk edhe lot. Lot edhe barot. Hej, ty të njef shatë mirën, moj malësi. Mirën a ke mbajt 12,000. 12 vetë ma e vogla shpi. Kosovë, nuk të lëshojmë, jo, moj nanë, për pa vdek të tanë. Se loket tona i tundin djepet veç me amanetet. E amanetet nuk treten, edhe sikur një shqiptar të mbetet. E nuk më vjen tur mërë se qafa. E por më vjen tur mor se zbana ja për ty. O ardhia ime, e qava, e qava, e qava, natur pi qava.